Veritash, edhe kemi me atë entuziasmin që kemi pas me organizimin, me simpatit, në ka pranuar edhe pot. Nëse pranujem filozofin që gjithi kemi armje që vetëm na jem në regu, baj halli për ne. Unë këtë diskutimit e Ibrahimit fare më këtë këtëj. Për mu, këtë është dezorientus. Edhe në parti politike, edhe na duhet matëmi mirë, edhe a duhet të shpallim levizje komtare. Ajo është levizje komtare. Format, qështë realizohet ajo levizje, jënë partit, jënë shëqatat, jënë grupet, jënë njerëzit që nuk duhet të kyqe në askun, s'kem që e bërë. Konkretisht, Recep Qosja, Adem Demaci, Mark Krasnici, gjithë kanë qenë të kyqe të. Atë moment kur unë kam një nevojë të thamë për diçka që ka di unë, e për të mirën e për gjithëve popu. Qëka mundës? Edhe qëka mundën me bërë. Kam bërë, shpesh edhe pa u konsultu me askem. Epizodi i 5 është takimet në Stubiçke Toplice. Këtë të shtu në orën 19 ekskluzivisht në Klan Kosova në emisionin Fakte me Adnan Merovcin.